Ju përshëndes edhe njëherë shikues të ABC News, unë jam Febiola Hoxha, kjo është edicioni i mesditës, do të fokusohemi në krye të këtij transmetimi tek Ania me 102 kontenier me mbetje të cilat janë rikthyer sërish në Shqipëri nga Tajlanda teksa u dërguan drejt Tajlandës në fund të muajit të korrik, ku dyshohet se janë mbetje toksike të kompanisë Kurum. Ne do të jemi sërish me kolegun Leoni Dhamusaj për të mësuar se çfarë po ndodh në fakt me këtë anije, se kur do të hapen kontenierët për të bërë të gjitha analizat e nevojshme për të parë nëse janë vërtet mbetje toksike apo jo. Lidhemi me kolegun. Leonida, të përshëndes. Çfarë zhvillime ka më të fundit sa i përket anijes me kontenier dhe veprimeve që do të kryhen nga ana e prokurorisë së Durrësit? Përshëndetje Fabiola, në këto momente që ne po flasim, po kryet praktika, procedurë e zakonshme e rastit për anijen në fjale, cila pritet që në orët në vazhdim të vijë dhe të ankorohet në një prej kalatave të portit të Durrësit, atje ku autoriteti portual ka përgatitur një vënd të veçantë në një prej kalatave për të vendosur 102 kontenjere të cilët po vinë me anije në Molina dhe ndodhen dhe aktualisht pas shpinës time në Rada, ankoruar që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm në pritje për të marrë një urdhër nga ana e kapitenerisë së përgjithshme për të afruar dhe për të ankoruar në një prej kalatave të portit të Durrësit. Në orët në vazhdim do të kryhet edhe kjo procedurë, por pasi aktualisht po praktika, institucionet që operojnë në portin e Durrësit janë aktualisht në ambientet e kësaj anije ku po kryejnë të gjitha procedurat e nevojshme me qëllim që ajo të afrohet në orë të vazhdim dhe të vendoset në një prej kalatave atje ku do të bëhet dhe shkarkimi i 102 kontenierëve të cilët dyshohet se mund të përmbajnë në brendësi të tyre lëndë të rrezikshme, konkretisht zink, e cila ka ardhur si pasojë e shkrirjes së hekurit dhe të aluminit pikërisht në kompleksin Korum në Elbasan. Megjithatë, do të presim në orën e vazhdim Fabiola se çfarë do të ndodhë dhe si do të kryhet kjo procedurë. Pak orë më parë dhe rreth orës 10 të paradites së sotme përfaqësues të rrjetit dhe Bazel kërkuan me anë të një deklarate për median që gjithë kjo praktikë tjetë transparente me qëllim që të përmbyllet në mënyrë më të mirë të mundshme. Do të meren tre kampionet të ndryshme analizash të cilat do të dërgojnë tre laboratorë gjithashtu të ndryshëm. Në njërin për ty do të marri pjesë edhe rrjeti Bazel vetë për të dërguar në një prej laboratorëve jashtë vëndit tonë, me qëllim që të shihet nëse këto mbetje janë vërtet të rrezikshme apo jo. Përfaqësuesi i rrjetit Bazel, nga anë e tij, tha se nga hetimet që ata kanë kryer, mendojnë që 95% të mundësive janë që kemi të bëjmë me mbetje të rrezikshme. Leonida, më sjellë diçka, ka një afat kohor se kur duhet përfundoj gjithë procedura në mënyrë që kjo anije mos qëndroj kaq gjatë në det flas? Ania... Apo duhet marrë kohën e duhur gjithë grupi hetimor? Po nuk ka të bëj vetëm me koordinimin e institucioneve të cilat do të koordinojnë punën me njëra tjetërën dhe që të dalin në i përfundim, si pas edhe kërkesës prokurorisë rrethit gjyqësor Durrësit, e cila me një kërkesë ju është drejtuar të gjithëve këtyre agjensive legjizbatuese që operojnë në portin detar të Durrësit, që të marrin masa për sekuestrimin e 102 kontenierëve të cilën ndodhen anije. Ania do që sa më shpejt jetë mundur që të kryen procedura të vijë të shkarkojë dhe të vazhdojë destinacionin e saj të radhës, pasi për çdo sekond që ajo qëndron në radhë, ajo paguan para autoriteteve shqiptare, Fabiola. Prandaj që do që kjo procedurë të kryet në një harë kohor sa më të shpejt që të jetë mundur. Nga në esaj, pasaj autoritetet të shqiptare duan edhe këto kone nevojshme për të kryer të gjitha procedurat, qoftë që nga praktika, ankorimi dhe më pasë vendosja 102 kontenierëve në një ambient të posaçëm këtu në një kalat të portit detar të Durrësit. Veç kësa pjesë, duhet mendohet të besoj edhe për pjesën se ku do të vendosen përfundimisht këto mbetje, ose të ndryshe ku do të groposen?
E, po, në fakt, kjo është një procedurë e cila do të ndiqet në hapat në vazhdim, po fillimisht duhet që anija të ankorohet dhe këto 102 kontenjerë të veçohen nga pjesa tjetër e kontenjerëve, me qëllim që grupi i hetimit të punoj në kushte komode. Pastaj dhe prokuroria një, me një kërkesë të autoritetit të përfaqësuesve të Shoqatës Bazel ka kërkuar që gjithë procedurat të kryhen në monitorimin e rrep të kamerave të jo vetëm nga prokuroria, po që t'jenë të pranishme edhe përfaqësuesit e Bazel. I mshojnë shumë faktit të transparencës apo jo? Ku dyshojnë? Po faktikisht sepse po dyshojnë këtu sepse ajo është nisur pa transparencë nga Shqipëria me datë 4 gusht dhe është zbuluar pikërisht nga vetë rrjeti Bazel, pasi autoritetet shqiptare asaj kohe qëndruan të heshtura. Prandaj edhe ata mshojnë faktin që duhet të ketë transparent sa më shumë që të mundë me qëllim që të dalin në konkluzione përfundimtare. Sepse pothuajse e gjithë deklarata e përfaqësuesit Bazel ishte vetëm tek transparenca, i mshonte shumë kësaj pjese. Megjithatë do të shohim në fakt se sa transparent do të jetë gjithë procesi dhe urojmë të jetë i tillë sepse po flasim për lëndë toksike. Leonida Musa, ju falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Mirë, vijoj më tej, Partia Demokratike njofton policinë se do të bllokoj disa akse nacionale në vend si pjesë e një proteste. Policia thotë se ka marrë njoftim, por se do të vëzhgoj protestën pasi ajo thotë se bllokimi i rrugëve përbën vepër penale dhe do të bëj përgjegjës organizatorët. Krahas Tiranës, Partia Demokratike pritet të bllokojë edhe disa rreth rrotullime në qytete të tjera të vendit. Bllokimi i rrugëve është një vepër e cila dënohet me gjop deri në 3 vjet heqëlirie. Prokuroria e posaçme ka dhënë pretencën duke kërkuar dënimin me 1 vit e 6 muaj burg për Granit Gjanën, ish prefekti Kuksit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Do të përfitoj ulje të masës së dënimit, SPAK gjithashtu kërkoi shlyerjen e dënimit nëse shpallet fajtor me 2 vite shërbim prove, sa kaq SPAK e akuzon Gjanën për shkelje të barazisë në tendera në 2 raste. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti kërkon ndihmën e liderëve të Shqipërisë dhe ndërkombëtarëve pas zhvillimeve të fundit politike dhe kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Në një letër drejtuar kryeministit Edi Rama, presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, presidentit të Francës Macron si edhe sekretarit amerikan të shtetit Blinken, Ali Ahmeti thotë se kriza politike dhe kushtetuese rrezikon arritjet e marrëveshjes së orit dhe parimet e barazisë dhe stabilitetit në shtetin shumë etnik. Kreu i BDI-s u bën thirrje për veprim të bashkët për mbrojtjen e arritjeve të marrëveshjes së orit dhe të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut ngre shqetësimin për zhvillimet e fundit politike dhe kushtetuese në vend. Ali Ahmeti u ka dërguar një letër drejtuesve të lartë shqiptar dhe atyre ndërkombëtar për mbrojtjen e marrëveshjes së orit dhe stabilitetit dhe harmonisë ndëretnike që ajo ka ndërtuar. Siç shkruajnë mediat në Maqedoninë e Veriut, në letrën drejtuar Presidentit Republikës Bajram Begaj dhe Kryeministrit Edi Rama, Ali Ahmeti shpreh shqetësimin e tij të thellë për planet e qeverisë së Shkupit për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjufe. Planet e trishta edhe atë çuditërisht paralajmëruar nga qeveria e vendit se gjykata kushtetuese pritet të shfuqizojë dispozitat kryesore të ligjit për përdorimin e gjufe, që bën gjuhën shqipe një gjuhë zyrtare të barabartë sipas amendamentit 5 të kushtetutës. Përbën një goditje të rëndë mbi marrëveshjen e orit, barazin, harmoninë ndëretnike dhe stabilitetin në vend. Një tjetër çështje e ngritur në letrën e Ali Ahmetit lidhet me ndalimin e identifikimit të përkatësisë etnike në institucionet shtetërore në Maqedoninë e Veriut. Ky veprim nuk ka të bëjë vetëm me BDI-n, por prek parimin e përfaqësimit të drejtë i garantuar nga amendamenti 6 i Kushtetutës së Maqedonisë së Veriut dhe qëndron si një mekanizëm mbrojtës për të parandaluar mbizotrimin e shumicës ndaj jo shumicës. Ndërsa shqetësimi i tretë për drejtuesin e BDI-s është formimi një shumice qeverisëse pa përfaqësim të drejtë të komuniteteve etnike. Gjykata kushtetuese, duke eliminuar deklarimin e përkatësisë etnike, shkel vetë kushtetutën, ku si vlerë themelore të saj ka përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, dhe se na kthen në gjendjen para arritjes së marrëveshjes paqësore të Ohrit. Këto tregoditje të mëdha shkruan Ahmetin dhe themeleve të marrëveshjes së Ohrit për bënë një kërcënim serioz për paqen, stabilitetin, harmoninë ndëretnike dhe demokracin multietnike në Maqedoninë e Veriut. Këto nuk janë thjesht çështjet e brendshme politike, por kanë pasuja të rënda për rajonin dhe për stabilitetin e tij. Letra me të njëjtën përmbajtje është drejtuar edhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kancelarit gjerman Olaf Scholz, presidentit të Francës Emmanuel Macron,
sekretari të shtetit të SBA-ve Antony Blinken, ai u bën thirrje për veprim të përbashkët për të mbrojtur arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe të drejtat e garantuara të shqiptarëve. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria e njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë një proces normal dhe pa probleme. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës, për zgjedhjet e parakoshme të Bullgarisë numërojnë vetëm 30 vota. Minoriteti votoi edhe në qendrat e hapura në Tiranë, Korçë dhe Elbasan. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës për zgjedhjet e parakoshme të Bullgarisë numërohen vetëm 30 vota. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria i njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë në një proces normal. Qendra e votimit u hap në orën 7 të mëngjesit, ndërsa procesi i votimit, i cili përfundoi në orën 20 të mbrëmjes, u krye pa probleme. Votuesit janë nga fshatrat e zonës së Gorës, por edhe çdo qyteti të Kukësit, të cilët kanë dokumenta personale bulgare. Qendra votimi u hapën edhe në Tiranë pranë ambasadës bulgare, në Korçë dhe në Elbasan. Referuar të dhënave të censit të vitit 2023, ku për herë të parë është matur edhe minoriteti bulgar, rezulton se 7057 persona në Shqipëri janë deklaruar të regjistruar si bulgar. Shteti shqiptar i njeh bulgarët si pakicë në bazë të një ligji që ishte miratuar në vitin 2017. Bullgaria nuk ka arritur të formojë një qeveri stabil që kur vendi u përball me protesta masive kundër korrupsionit që rrëzuan nga pushteti ekzekutivin e Borisovit në 2020-ën. Rezultatet e zgjedhjeve të fundit të mbajtura në qershor ishin të paqarta dhe politikanët dështuan 3 herë që të formonin një koalicion qeverisës. I më rikthyer në studio, vijoj me lajmet, është arrestuar sërish në Dubai Durim Bami, një nga personat e implikuar në disa vepra të rënda kriminale në zonën e Fushkrujës. Mësohet se arrestimi i tij është bërë më datë 21 tetor, teksa ka qenë nën masën e mbikëqyrjes së vazhdueshme nga policia e Dubait pas lirimit nga paraburgimi në muajin gusht. Gjykata e posaçme ka lëshuar ndaj tij urdhër arresti për 4 vepra të rënda penale, nga sigurimi i kushteve për vrasje deri te grupi strukturuar kriminal apo edhe kultivimi i drogës. Autoritetet shqiptare vijojnë për pjekit për ekstradimin e 25 vjeçarit në vendin tonë. Policia e Dubait ka arrestuar sërish Durim Bamin, një nga emrat më të lakuar të botës së krimit. Dalimi i Bamit mësohet se është kryer mbrëmjen e 21 tetorit, ndërsa vijon të mbahet nga autoritetet e Dubait. ABC News mëson se policia shqiptare po komunikon me homologët e tyre në Dubai, nëse shoqërimi i tij lidhet me procedurat e arrestimit që u bë Durim Bamit në muajin qershor të këtij viti. Pasi qëndroi në paraburgim për 2 muaj, Durim Bami doli nga qelitë e Dubait në muajin gusht, por mbeti në mbikëqyrje policore. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare dhe Interpol Tirana vijojnë përpjekjet për ekstradimin e 45 vjeçarit drejt vendit tonë. Ndaj Durim Bamit është lëshuar një urdhër arresti nga gjykata e posaçme si i dyshuar për 4 vepra penale, nga sigurimi i kushteve për vrasje deri te grupi strukturuar kriminal apo kultivimi i drogës. Sipas dosjes së SPAK, Durim Bami akuzohet se ka siguruar kushtet për të vrarë Bendokën, Tori Xhexhukën dhe Rigers Mihasin, për shkak se këta të fundit kishin tentuar ta eliminonin për llogaritar Bendokës dhe Ervis Martinajt, dhe për kokën e tij paguheshin deri në 1 milion euro. Hetimet e prokurorisë së posaçme zbuluan 12 ngjarje kriminale, ku të përfshirë rezultojnë të paktën 50 persona, për të cilët SPAK lëshoj disa muaj më parë edhe urdhër arreste. Pas aksidentit të ndodhur mbrëmjen në së dielës në aksin Lezhë Milot, policia ka identifikuar viktimën. Bëhet fjalë për një 23 vjeçar, ai është Bled Sokoli, drejtuesi i Opelit, i cili nga hetimet paraprake ka rezultuar se ka kryer një parakalim të gabuar. Pakor pas aksidentit tragjik të mbrëmjes të së dielës në superstradën Lezhë Milot, është identifikuar edhe drejtuesi i mjetit tip Opel, që mbeti viktim në një përpjekje për parakalim. Ai është Bled Sokoli, ndërsa një 23 vjeçar drejtuesi i mjetit tjetër tip Ford mbeti i plagosur nga përplasja dhe po mjekohet në spital. Nga veprimet hetimore në vend ngjarje prej policisë rrugore, bëhet me dije se parakalimi i gabuar i mjetit me të cilin lëviste viktima dyshohet se është bërë shkak për aksidentin tragjik. Këto pamje tregojnë edhe aksidentin që ndodhi në vendin e quajtur Kryqëzimi i Treshit. Ngjarja ndodhi rreth orës 21 të së dielës, në teksa policia mori në pyetje drejtuesin e mjetit të tretë, një Furistrat tip Toyota me të cilën viktima u përplas përpara se makina e tij të përmbysej jashtë rruge.
Grupi hetimor nuk mundi ta identifikonte me njëherë viktimën e aksidentit, teksa hetimet për dinamikën dhe shkaqet ende vijojnë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Ju kujtoj të klikoni në webin ton abc.news.al për gjithë ratet e tjera zhvillime. Në radio ju mund të ndiqni në frekuencat 105 FM. Pas pak, kjo është edhe faqja web abc.news.al, ku vetëm një klik ju mund të informoheni për çdo zhvillim të rëndësishëm nga vendi, rajoni dhe bota. Pas pak, po thoja, do të jetë kolegu Ertan Prifti në Sport Center, që ndroni me ABC.